Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, jemi përsëri në Uskryq. Kësaj radhe do ndalemi me një temë të rëndësishme siç është turizmi, por jo vetëm, do flasim edhe për detarin, por edhe për çështjet që kanë të bëjnë me aktualitetin, me atë problematikë që ka të bëjë me aksidentet detare, të cilat për fat keq kanë shkaktuar dhe humbje të jetëve njerëzore. Kam derit, kem në studio pikërisht dekanin e Fakultetit të Studimeve Profesionale në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, zotin Osman Metalli, njëkohësisht dhe profesor asociuar dhe doktor. Është kënaqësi që jeni në studio. Faleminderit, kënaqësi për mua që jam këtu me ju. Atëre, ta fillojmë pak me problematikën e ditës. Natyrisht që ju mbuloni një fushë të rëndësishme siç është detaria, keni qenë dhe drejtues si kapitaneris, por keni pas dhe funksione të tjera, deputet në parlament dhe e njihni mirë këtë legjislacion për dhe këtë situatë. Shikojmë që jo vetëm në Durrës, por dhe në qytete tjera, siç ishte edhe rasti i Vlorës, ka aksidente të shumta detare. Atëherë si njohës i fushës, ç'mund ta thoni për kujdesin që duhet të kenë pushuesit, për rrezikshmërinë që paraqisin brigjet detare, por dhe për përgjegjshmërinë e autoriteteve për të informuar publikun dhe pushuesit lidhe me këtë situatë të Metalla? Sipas ndotoja që zhvillimi i turizmit është një risi mjaft pozitive. Në fakt vitet e fundit ka patur një bum për sa i përket turistëve në vendin tonë, kjo dhe si pasojë zhvillimeve të rëndësishme infrastrukturore, pra janë ndërtuar akse të rëndësishme rrugore dhe kjo ka bërë që bregdeti shqiptar të jetë shumë i aksesueshëm. Por nga ana tjetër, rritja e ndotoja fluksit të turistëve në bregdetin shqiptar apelon edhe për një rritje të përgjegjshmërisë të gjithë autoriteteve shqiptare, të operatorëve, të ofruesve të shërbimeve, në mënyrë që të kenë një siguri për sa i përket në radhë të parë jetës së pushuesve. Rastet e fundit, rasti i Vlorës për shkakun që ishte tepër tragjik, ku brenda një dite humbën jetën 4 pushues, unë do të thoja është një këmbanë e madhe alarmi për të gjithë autoritetet shqiptare që merren me turizmin, për të gjithë operatorët dhe për të gjithë ata që duhet kujdesen për sigurinë e njerëzve gjatë bërjes së këtyre pushimeve. Do të kemi parasysh që një pushues kur vjen në një vend, natyrisht viziton vendin e parë, herën tjetër do të vizitojë një vend tjetër, pra kjo është natyra njerëzore, njeriu kërkon të shikojë, kërkon të eksplorojë, kërkon të shijojë sa më shumë, domethënë dhe pikërisht këtu fillon dhe problemi mbase. Një pushues që mund të vijë për herë të parë në plazhin e Durrësit, një plazh i mirë, një plazh ranor me ujë të sekët dhe me thellësi graduale, sigurisht është mjaft i përshtatshëm dhe për familjarët që kanë dhe fëmijë të vegjël dhe për këdo. Por nëse në të thoja sezonin tjetër të pushimeve do të shkojnë në një plazh tjetër, pa e njohur këtë lloj fizionomie, këtë lloj morfologjie që ka ky plazh, sigurisht që do të ndeshet me të papritur. Pra, jo të gjithë plazhet janë një lloj. Dhe pikërisht këtu qëndron dhe përgjegjshmëria, për që janë hapur dhe plazhe të reja, po. Pikërisht. Këtu qëndron dhe përgjegjshmëria e autoriteteve dhe e ofruesve të shërbimeve për të informuar si duhet pushues. Pra, nëse jemi në një plazh shkëmbor, do të thotë që plazhi është i thellë. Nëse jemi në një plazh i cili është në një vend të ekspozuar krahasi erave, do të thotë që ky plazh mund të përballet dhe me dallgëzime të pra të konsiderueshme. Domethënë që themi më konkret, zoti Metalla, mund të jetë detit, mund të jetë normal dhe mund të jenë kushte komode për të larë, ndërkohë që në një kohë me erë atje mund të ketë lëvizje të fuqishme dallgës që mund të rrezikojnë jetën apo jo. Sigurisht. Pra, ajo që un dëshiroj të them është pikërisht fakti që autoritetet dhe ofruesit e shërbimeve natyrisht që duhet pra kanë përgjegjësinë për të informuar siç duhet nëpërmjet tabelave, nëpërmjet shenjave, nëpërmjet informacioneve të ndryshme për pushuesin në lidhje me rrezikshmëritë apo problematikat e mundshme që mund të përballen në një plazh të caktuar. Në fakt ekziston një rregullore e plazheve, një rregullore e cila është miratuar vitin e kaluar, në majtë e vitit kaluar, një rregullore e cila ka parashikuar shumë gjëra, unë do të thoja që është një rregullore mjaft e mirë, domethënë e përgatitur mirë dhe e shkruar mirë nga ata që kanë shkruar. Ju keni qenë në parlament? Jo, un kam bërë një propozim para disa kohësh, sigurisht shumë gjëra të këtij, pra shumë do të thoja pjesë të atij propozimi unë gjej të përfshirë në këtë rregullore, kështu që natyrisht do të thoja që rregulloria është e mirë, por ashtu sikurse në çdo fushë tjetër ne nuk vuajmë nga të shkruarit e ligjit apo të rregullores. Ne vuajmë pikërisht nga zbatimi i kësaj gjëje. Dhe praktikisht në këtë rregullore ka shumë parashikime të rëndësishme, duke filluar që nga ato që quhen flamurit e sinjalizimit. Pra, në çdo plazh duhet të ketë një flamur, në bazë të kushteve meteorologjike. Nëse dita është e qetë,
Nëse vendi domethënë është krejtësisht i notueshëm dhe nuk ka rreziqe, sigurisht aty vendoset flamuri jeshil dhe gjithë secili brenda zonës së lejuar vetë. Kjo që është shumë interesante, pra ju thoni përveç informacionit me karakter të prershëm, pra kur ti sinjalizon pushuesin për natyrën e plazhit, për thellësinë e ujrave, për rreziqet që paraqitet, ka dhe një rregullore për elemente përkohshëm, pra për ndryshimet që mund të ketë sipas ditëve. Absolutisht. Për shembull, po të shkosh në një nga plazhet jo larg prej nesh, ekziston flamuri. Pra, është flamuri verdh, flamuri jeshil, flamuri i kuq. Flamuri jeshil sigurisht që është flamuri i cili lejon notimin në kushte krejtësisht normale. Flamuri verdh tregon që ka një risk disi më të rritur, ndaj dhe kërkohet që notimi të bëhet me mjete ndihmëse, ndërsa flamuri i kuq sigurisht kërkon mbylljen e plazhit sepse kushtet meteorologjike, forca e erës, lartësia e dalgës janë të atilla që rrezikojnë jetën e pushuesve. Me anijet, jo më me njerëz. Absolutisht. Dhe kjo është një praktikë normale në të gjitha plazhet e botës, ëh? Nuk është një gjë e re, domethënë, por fakti është ne kemi të shkruar. Le të dalim në plazh dhe të shikojmë. Në sa vende ne do të gjejmë flamurin të ngritur, sidomos edhe në ato plazhe që janë të ekspozuar, pra janë në pjesët ekstreme të Bregdetit, që janë pra të vendodhura në det të hapur, le të quajmë kështu, dhe janë të ekspozuara qoftë patjetër, qoftë kashi rrymave, qoftë kashi erave, qoftë kashi dallgëzimit, absolutisht kjo është një gjë shumë e domosdoshme. Sërish, në këtë rregullore ka elemente të tjerë shumë të rëndësishëm, sikurse janë kullat e vrojtimit. Në shumë vende ne i shikojmë tashmë të ndërtuara kullat e vrojtimit, pra fizikisht ekzistojnë, por aty nuk kemi Baywatch, nuk kemi domethënë djema apo vajza të përgatitura, të trajnuar, dhe të gatshëm për të ndërhyrë në rastet kur shikohet që vrojtojnë. Që kanë mjetet ndërlidhëse, që kanë mjetet e ndihmës. Absolutisht, që janë të parë që marrin informacion. Ndaj e thash, domethënë, unë e gjej të rregullore mjaft profesionale dhe mirë të shkruar. Pra baza teorike ekziston. Tani çështja është sa zbatohen këto gjëra në praktikën e përditshme dhe pikrisht këtu është sërish përgjegjësia e autoriteteve tona. Pra sa këto autoritete ndjekin zbatimin e ligjit? Sa këto autoritete ndjekin zbatimin e këtyre kërkesave teknike që duhet të zbatohen në të gjitha plazhet e Republikës së Shqipërisë për të garantuar pushime të qeta, por mbi të gjitha pushime të sigurta për pushuesit. Sepse sikurse e thash, në plazhet e ndryshme të vendit nuk shkojnë vetëm vandalit që e njohin dhe e dinë shumë mirë, domethënë, natyrën e plazhit dhe gërsinë në raste të caktuara dhe rreziqet që mund të ketë. Por vin pushues nga vende të ndryshme. Dhe këta pushues i gëzohen detit, por harrojnë që deti në momente të caktuara është edhe i rrezikshëm. Mund të marrë dhe jetën sikurse ka ndodhur fatkeqësisht në shumë raste. Me tëra, do bëj një pyetje teknike, por që në fakt kam përshtypjen që për tërë shikuesit kanë interes duke nisur dhe nga ngjarja e Vlorës. Po. Duken gjëra kështu teknike, por në fakt kanë lidhje me jetën e njeriu dhe kjo është më e rëndësishme. Rastin e Vlorës është folur që në atë zonë ka rryma detare. Një informacion, që janë rryma detare dhe a janë rrymat detare dhe afër brigjeve dhe a mund të rrezikojnë rrymat detare dhe çfarë duhet të bërë në momentin që ti de facto je në një rrymë detare? Rrymat detare janë rrjedha të ujit, domethënë që lëvizin në një sens të caktuar. Rrjedha të përhershme apo që kushtozohen nga era? Mund të jenë të përkohshme, mund të jenë rrjedha të cilat mund të shkaktohen edhe nga batizë zbatica. Pra janë të karakteristikave dhe natyrave të ndryshme. Zakonisht në Bregdetin ton më shumë kemi rrymat domethënë të përkohshme sesa rrymat të përhershme. Ka dhe rajone ku ka rrymat të përhershme, por në po flasim për plazhet, kryesisht domethënë rrymat janë rrymat të përkohshme. Rrymat mund të krijohen edhe si pasojë e dallgëzimit, çfarë ndodh? Madje pak më parë po shikoja që në këto rrjetet sociale qarkullonte një, do thoja, një video shumë interesante. Në fakt unë kam parë para ca kohësh, ajo është një video e bërë në Amerikë, dhe kryesisht në plazhet e atijshme, duke qenë se janë plazhe oqeanik, dhe dallgëzimi është më i fuqishëm. Çfarë ndodh domethënë? Vjen dallga dhe ajo sasi uji do kthehet mbrapsht. Shpeshherë krijohen kanale, domethënë për rikthimin e ujit në thellësi, dhe këto kanale janë rryma me shpejtësi të konsiderueshme që një notar, qoftë sado i fuqishëm, nuk i përballon dot. Dhe shpesh hera që ndodh është paniku që zën një domethënë me 1 metër në sekondë ti deri diku e përballon, po me 3 metra në sekondë, 3 metra në sekondë do të na xhuar energjitë. Gjithë fuqishme dhe shpesh herë domethënë si kudo
risku më i madh në të tilla raste është rënja në panik. Në momentin kur një notar shikon që nuk po e përballon dot dhe gjithmonë po i largohet bregut, mundohet që të notojë më fort dhe pin ujë. Kjo e çon deri në sforcim maksimal. Atë çfarë bëhet në këtë rast? Në këtë rast këshillohet që të spari të ruhet qetësia. Dhe së dyti, domethënë personi do të mundohet jo të notojë kundër rrjedhës, por të dalë anash. Pra të lundroj të notoj paralel me bregun, derisa të shkputet nga rrjedha kryesore dhe pastaj të filloj të afro. Nëse largohet shumë larg, sigurisht që do të përsërisht do të mundohet të ruaj spari qetësinë dhe së dyti të kërkoj për ndihmë, të pres ndihmën nëse do të ketë atë mundësi. Sigurisht duhet të ketë sepse ne thamë që plazhet duhet të kenë këto bay watchet, duhet të kenë pra kullat e vrojtimit me persona të trajnuar në këto kullat e vrojtimit. Dhe natyrisht, sigurisht ne diskutojmë për një kohë normale kur plazhi është i populluar, kur ka pushues, kur ka njerëz të cilët përdorin dhe mjetet e vogla lundruese, pra sigurisht që dikush do të gjendet aty pranë dhe do ta ndihmojë për ta nxjerrë në breg. Meqense ju e njihni shumë mirë bregdetin shqiptar në përgjithësi, por unë do të ndalem pak te bregdeti i Durrësit për veçoritë e plazheve që ka. Më bëni një përtërizim të shkurtër, ju lutem, të karakteristikave natyrore që kanë plazhet kryesore të Durrësit, duke filluar nga plazhi i madh, te zona e shkëmbit Kavajës dhe Golemit, por duke vazhduar më pas dhe te Currilat apo dhe në pika tjera turistike të reja Gjirilalzit, po themi apo. Po unë sipas do të thoj, paraqesin rrezik këto zona, kush janë zonat më me rrezik? Në fakt plazhet e Durrësit unë do t'i konsideroja dhe do t'i klasifikoja si plazhe të sigurta. Dhe aksidentet që ndodhin më shumë ndodhin domethënë për arsye shpeshherë pakujdesie ose për arsye shëndetësore, por në përgjithësi domethënë plazhi i Durrësit ose plazhet e Durrësit në tërësi konsiderohen plazhe të sigurta. Pra plazhi i madh, le të themi plazhi tradicional i Durrësit, ka një bregdet interesant që ka një bregdet domethënë me një vit mjaft të shtrirë, graduale. Thellësia vjen në mënyrë graduale, është bregdet ranor, nuk ka thyrje të theksuara të cilat mund të rrezikojnë apo mund ta gjenë të papritur. Ka thyrje në disa brigje ku prindit duhet jenë të vëmendshëm sepse sidomos në tërësi është plazh i sigurt, pa sigurt, pa surpriza për një notues. Plazhi i Gjirilalzit është një plazh i cili përballet më shumë me erëra më të fuqishme dhe dallëzimi është më i hapur si plazh. Është më i ndjeshëm se sa në Gjirin e Durrësit, kjo edhe për faktin se le të themi bregdeti ynë kryesisht në kohën e verës përballet me erat, pra erat prevaluese janë erat e veri perëndimit dhe pra maestro që i themi ne, dhe kryesisht në atë zonë domethënë duke qenë se zonë pak më e hapur, dallëzimi ndeshet më pak disi më i fortë dhe kjo për hir të vërtetës ka krijuar jo rrallëherë dhe problematika në këtë plazh. Natyrisht duke qenë një plazh shumë i frekuentuar, një plazh do të thoja edhe mjaft i preferuar sidomos nga qytetarët e Tiranës por dhe Durrësit, kërkon natyrisht një vëmendje shumë të lartë për sa i përket zbatimit të këtyre kërkesave dhe rregullave teknike të sigurisë në plazhe. Në çdo plazh unë do të thoja kushti kryesor është pikërisht zbatimi i këtyre rregullave. Nëse këto rregulla zbatohen, nëse njerëzit informohen dhe ndërgjegjësohen për do të thoja rrisjet që i pret ekspozimit në një plazh të tillë, natyrisht që edhe njerëzit do të jenë më të vëmendshëm, do të jenë më të kujdesshëm, do të jenë dhe do të thoja më të përgatitur për të përballuar rrisjet e mundshme që mund të kam përshtypjen zotë Metalli që nëse do të ishin zbatuar këto rregulla kështu si prezantuat ju, ndoshta do ishin shpëtuar shumë jetë njerëzore dhe natyrisht që këmbanat e alarmit duhet binë mbi ato që kanë për detyrë, sidomos të ruajnë bregdetit, të funksionojnë këto bay watchet, të ketë informacion, të ketë ndërhyrje të shpejtë sepse nuk ka gjë më të rëndësishme se jetë e njeriu, apo jo. Absolutisht. Pa folur pastaj edhe për turizmin në përgjithësi. Po ne kemi ngritur, mfal, dhambin, ne kemi ngritur domethënë task force-a për gjithçka. Për një, do të thoja, element të tillë, sikurse është jeta e njeriu, dhe për një sektor të tillë kaq të rëndësishëm që sikurse është turizmi detar, unë mendoj se duhet të kishim një sensibilizim më të madh të autoriteteve shtetërore në mënyrë që të garantohej siguria e jetës së pushuesve. Atëherë, zotë Mendalla, duke u larguar pak nga kjo tematik, por duke mbetur tek pjesa që ka të bëjë me turizmin. Ju keni qenë ndër ato përfaqësues të pjesës intelektuale apo të personave që njohin mirë rregullat dhe ligjet e ditës, që keni kërkuar ose keni hedhur idenë për një
port turistik në Durrës. Dhe madje keni hedhur idenë që dhe porti i Durrësit duhet të ketë një perspektivë turistike. Pse? Pse keni hedhur këtë ide? Po mendoj që turizmi, sikurse e thamë, është një shtyllë mjaft e rëndësishme e ekonomisë shqiptare dhe si e tillë duhet të gjejmë mbështetjen edhe të politikave që hartohen nga qeveritë shqiptare. Për këtë qëllim mendoj se Durrësi është, pra ka qenë, është dhe do të mbetet një nga kryeqendrat e detarisë në Shqipëri. Dhe për këtë arsye Durrësi duke qenë se ofron shumë. Ofron shumë qoftë nga pikpamja detare, por qoftë dhe nga pikpamja e vlerave të tjera arkeologjike, natyrisht që duhet të ndërthuret dhe duhet të ofrojë pra këtë lloj infrastrukture për sa i përket krijimit të mundësive për akomodimin e mjeteve turistike në vendin tonë. Po tash kush sot, domethënë në qytetin e Durrësit, nëse do të vijë një jacht luksos, ky jacht nuk do të akostohet tjetër përveç se direkt tek porti i Durrësit. Pra krahas anijeve të tjera të cilat bëjnë operacione normale, sikurse ndodh në çdo port komercial të botës. Një gjë e tillë në fakt nuk është shumë komode për atë që vjen për pushime. Do të thënë, mosgjetja e një infrastrukture të mirëfillt pritëse, sigurisht që është një pengesë për rritjen e mëtejshme të apo për shfrytëzimin e plot të kapaciteteve të mundshme turistike detare që ne kemi në Bregdetin tonë. Në kohë që fqinjet tonë si Greqia e Italia kanë të ardhurat më dha financiare, sidomos Greqia pikërisht nga këto porte apo jo? Absolutisht po, cilat i shërben dhe turizmit direkt. Ndofta ne domethënë kemi humbur dhe një shans shumë të madh sepse në momentin, po ju them, në momentin kur Kroacia hyri në Bashkimin Evropian, taksat portuale për le të themi ruajtjen apo qëndrimin e mjeteve turistike në portet kroate u ngritën më njëherë me 25%. Nëse ne do të kishim pasur një infrastrukturë të gatshme, një pjesë e madhe e atij do të thoja fluksi që ndodhi fluksi i jashtëm që ndodhi në portet kroate, unë siguroj që do të kishin ardhur në portet shqiptare, sepse çfarë ndodh? Një jat, domethënë në hargun kohor të 360 ditëve mund të shfrytëzohet 30-40 ditë në vit. Dhe ky është një shfrytëzim optimal ky që po them unë. Dhe pjesa tjetër është qëndrim. Dhe ky qëndrim do të ndodhi në portet e pra në këto portet e jahteve. Nëse ne do t'i kishim patur këto porte jahtesh, sigurisht që do të kishim patur mundësinë që të kishim thithur shumë më tepër nga këto mjete dhe natyrisht ky do të kishte qenë një burim jo i vogël punësimi për qytetarët shqiptar, për postë të tjera, pra për postë ardhurë direkte nga pagimi i taksave, do të kishim edhe njerëz të cilët do të bënin mirëmbajtjen, riparimet apo ruajtjen e këtyre mjeteve. Pra, mendoj që ekonomia shqiptare ka humbur jo pak nga mos reagimi në kohë për sa i përket krijimit të infrastrukturës së duhur detare. Sot në gjithë fashën e Bregdetit shqiptar, ne kemi vetëm një port të miratuar jahtë, që është porti i Orikumit, ndërsa në portet e tjera një port simbolik do thoshim. Okej, një port i cili pra për kohën e vetë që u ndërtua dhe për i përmbush të nevojat. Sigurisht që është pra një risi për Bregdetin shqiptar. Por në pjesën tjetër të Bregdetit akoma nuk kanë përfunduar. Ka, do të thënë projekte të cilat kanë filluar, edhe në gjirin e Durrësit ka projekte të cilat kanë filluar, por unë do të thoja që këto projekte nuk kanë ecur me ritmin e duhur. Sot për shembull në Durrës është ndërtuar një port peshkimi, ky port peshkimi më shumë po përdoret për ankorimin e jahtë sesa për funksionin e tij origjinal për cilin është investuar. Pra shikojmë se si kërkesa për do thoja infrastrukturë të akostimit të mjeteve turistike lundruese është goxha e lartë dhe përgjigja jon është shumë larg kësaj kërkese që ekziston. Në fakt me që e përmendët vetë zoti Metalla, si shpjegohet që ky port nuk u vënë në eficiencë plot, u fol shumë, u hodhën shumë lekë për ndërtimin e këtij porti peshkimit? Dhe në fakt nuk u bë eficient, vazhdon që të shfrytëzohet ajo kalat në portin e madh, e cila është në gjendje të mirëshme. Për të qenë shumë i sinqert, unë nuk e kam informacionin e fundit se çfarë po ndodh, por di që domethënë porti është pothuajse i përfunduar dhe fakti është që ndoshta projekti nuk ka qenë i këshilluar siç duhet dhe me grupet e interesit, ndoshta dhe me domethënë shoqatat e peshkimit. Dhe mbase ai port nuk i përgjigjet ashtu si duhet kërkesave që kanë shoqatat e peshkimit për sa i përket akostimit të mjeteve të peshkimit. Nuk pra le ta quajmë jo të mirëqen këtë që po them sepse është më shumë një opinion shumë personal se sa një mendim i jo të pyetë thjesht në aspektin por profesionalisht do të thoja që është fatkeqësi që ky port nuk po përdoret nga anijet e peshkimit, duke patur parasysh që sot anijet e peshkimit qëndrojnë në një vend i cili është krejtësisht i amortizuar dhe i papërshtatshëm për to.
nuk kanë siguri në vendin ku akustohet dhe ne kemi parasysh aty kanë ndodhur të paktën 7-8 aksidente me tragedet ku pasoja ka qenë mbytja e anijeve të peshkimit dhe natyrisht kjo tregon që qoftë siguria e tragedeve, qoftë siguria e vetë anijeve të peshkimit nuk është aty ku duhet dhe le të themi rialokimi i flotës peshkimit është një kusht i domosdoshëm qoftë dhe për siguri, për vetë siguri navigacionale brenda bazenit të portit. Për më tepër që është folur shumë për largimin e portit Durrësit nga lista e zezë apo gri, është folur shumë dikush thotë ka dalë, dikush s'ka dalë, fakt kemi dalë nga lista e zezë zoti Metalla. Në fakt kur flasim për listën e zezë ne kemi parasysh pra kjo nuk është çështje mjedisore, kjo është çështje për sa i përket implementimit të kushteve të sigurisë portuale pra të kodit ISPS. Porti i Durrësit është i certifikuar nga Roja Bregdetare Amerikane dhe është një port i cili nuk është në listën e zezë. Është një port i cili konsiderohet port i sigurt për këtë. Dhe un këtu gjë rastin të falenderoj domethënë forcën e sigurisë portuale për punën e mirë, për avancimin që ka bërë dhe për krijimin e kushteve të sigurisë për operimin. Zoti Metalla, pas Sarandës, Durrësi është ndër portet atraktiv për sa i përket dhe anijeve kroçer. Si shikoni këtë lloj tendence gjithmonë në funksion të turizmit dhe ç'duhet bërë më tej? Unë në fakt do të thoja që porti i Durrësit është optimal për sa i përket ofrimit të mundësive për akomodimin e kroçerave në këtë port. Por ajo që e pengon portin e Durrësit është pikërisht të qenurit port komercial. Ndofta është momenti që qeveria shqiptare të shikojë mundësitë e rialokimit të aktiviteteve komerciale të portit të Durrësit në zona të tjera sikurse është Porto Romano. Në fakt në portin e Durrësit shikosh ne kemi kalatën e refugjave. Aty përpunohen mineralet, qymyri, çimentoja. Dhe shpeshherë, pra jo rrallë ka ndodhur që sidomos kur fryn erë nga Juglindja një apo nga port shumë afër me qytetin, qartë. Domethënë ndotja midisore të vinë qytet. Ka ndodhur që Durrësi është mbuluar me një rre plukuri pikërisht nga ngarkesat që përpunohen atje. Kjo do të thotë që këto ngarkesa do të ishte mjaft mirë që të rialokoheshin në një pozicion tjetër për shumë arsye. Dhe një nga arsyet është arsyeja mjedisore. Njëkohësisht edhe terminali i kontenierëve që është sot aty, pra ne kemi një terminal kontenierësh që është diku në kalatën 7-8, është një terminal i cili është në limitet e funksionimit të tij. Pse them në limitet e funksionimit? Ky është një terminal i cili në fakt kur është ndërtuar si një container startup terminal. Pra një terminal fillestar sa për të nisur punën me kontenierët. Me idenë që në të ardhme do të ndërtohet një terminal i mirëfillt për përpunimin e kontenierëve. Dhe fakti është që ai terminal tashmë është pothuajse në kapacitetet maksimale të përpunimit të tij të kontenierëve. Dhe është koha që qeveria shqiptare duhet të mendojë për krijimin e kapaciteteve të tjera reale për përpunimin e kontenierëve në portin e Durrësit. Dhe kur them në portin e Durrësit, pra në Durrës, unë nuk kam parasysh vetëm portin ku është, por ndofta krijimin e kapaciteteve apo të një terminali të ri të dedikuar për përpunimin e kontenerëve. Në fakt, kontenerat në mes të qytetit është një gjë pak e... Në fakt, zona veriore ku ndodhet dhe porti i karburanteve apo është ideale për këtë lloj, sepse është më larg qytetit dhe më izoluar. Dhe një nga kushtet kryesore për ndërtimin e një terminali kontenerësh nuk është thjesht të pasur edhe një kalate, edhe të pasur edhe një vinxhi për përpunimin e kontenerëve. Domthonë kushti kryesor për të përpunuar kontenerat është të pasur edhe një sheshi me sipërfaqe të konsiderueshme. Çka i mungon portit të Durrësit? Po ta shikosh sot porti i Durrësit është i mbyllur. Porti i Durrësit është i asfiksuar dhe nuk ka më vend ku të zgjerohet, sepse është i rrethuar me qytetin dhe nuk ka hapësira. Ndaj dhe është do toja imperativi kohës që mendohet krijimi një terminali të ri për përpunimin e kontenerave, çka për mua do të shpëtonte edhe qytetin e Durrësit nga zhurmat, nga trafiku dhe nga gjithçka tjetër që sjell përpunimi i kontenerave në mes të një qyteti. Dhe pikrisht të qenurit e kroçerës ngjitur me terminalin e kontenerave është diçka mjaft skomode, pra se nuk diçka jo e rehatshme dhe për dhe për turistin, domethënë. Kështu që mendoj që e ardhmja e portit të Durrësit duhet të jetë pra shumë green, duhet të jetë një port i gjelbër, duhet të jetë një port ekologjik, një port i cili kryesisht të punojë me kroçera dhe me anije turistike. Zë me të la, kalojmë pak të kë pjesa 3 e bisedës tonë që ka lidhje përsëri me navigacionin, me detarinë. Durrësi si një qytet port, ju e thatë që është duhet jetë dhe një burim punësimi për ato që punojnë me detin, apo jo?
Dhe natyrisht që arsimimi i studentëve apo dhe i nxënësve në kuadrin profesional që ka lidhje me detin i shërben dhe këtij tregu. Edhe si dekan i Fakultetit Studimeve Profesionale, si po funksionon dega e navigacionit pikërisht në Universitetin Aleksandër Mojsiu? Unë të thoja që ne kemi 4 vjetë që kemi themeluar degën e navigacionit në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, pranë Fakultetit të Studime Profesionale, është një nga degët praktikisht më të kërkuara. Unë kam kënaqësinë të them që kjo degë është një nga degët e cila po realisht po kërkohet, por nga ana tjetër me të diplomuarit e parë, pra me të diplomuarit e vjetëshëm, ne kemi kënaqësinë të themi që pothuajse 100% e atyre që janë diplomuar janë tërhequr nga tregu i punës. Është degë 3 apo 4 vjeçare? Kjo është degë 3 vjeçare, është bachelor me mundësinë pra për të vazhduar dhe plus 2-shin, pra për të vazhduar me masterin, për të përcaktuar atë ciklin 5 vjeçar të studimeve të larta. Mendoj që është një degë mjaft e rëndësishme, është një degë mjaft e duhur, sidomos për qytetin e Durrësit, një qytet bregdetar, një qytet port, një qytet që ka mundësi edhe punësimi për detarët, por nga ana tjetër nuk e shoh të kufizuar vetëm në mundësitë e punësimit në do thoja anijet me flamur shqiptar, pasi detaria është një biznes ndërkombëtar, e tillë ka qenë që në gjenezat e saj, dhe pikërisht edhe synimi ynë është që këta navigatorë të rinj, të cilët përgatiten nga Universiteti i Durrësit, nga Fakulteti i Studimeve Profesionale, sigurisht të jenë pjesë e tregut ndërkombëtar të punës. Ne kemi patur bashkëpunim. Një kohë që Gjermania kërkon infermier dhe mjek, pse mos të ketë vende pune dhe të kërkojnë edhe vende tjera për këtë rol profesioni që është i kërkuar apo jo? Unë ju siguroj që sot, domethënë në të gjithë botën, pra nëse ne do të shkojmë sot në portin e Durrësit dhe të hipim në bordin e një anije me flamur të huaj, do të shikojmë se brenda ekipazhit të një anije mund të gjejmë 7 deri në 8 apo edhe më shumë nacionalitete të personave që janë pjesë e ekipazhit të kësaj anije. Dhe po ta vësh re, pjesa më e madhe pra e ekipazheve që mbushin sot flotën botërore vijnë nga Filipinet. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur sepse Filipinet kanë ndërtuar një strategji shumë të rëndësishme për sa i përket edukimit të detarëve. Pra, edhe politikat shtetërore kanë investuar në arsim në këtë profil. Qendra të tilla kanë investuar, kanë krijuar qendrat, kanë krijuar universitetet si pas kërkesave të organizatës detare ndërkombëtare, si pas kërkesave të konventës detare, pra STCW, që është konventa për standartet e trejnimit, certifikimit dhe vëzhgimit për detarët, dhe janë njohur nga organizata detare ndërkombëtare, dhe kjo ka bërë që Filipinasit të jenë sot nga më të kërkuarit dhe më të punësuarit në për ekipazhet e anijeve. Përse të mos e bëjmë ne një gjë të tillë? Pse të mos ja ofrojmë këtë shans rinisë tonë? Dhe pikrisht, ky është dhe objektivi ynë, ky është dhe qëllimi ynë, që ti trajnojmë këta navigatorë të rinj dhe ti bëjmë të aftë të integrohen në tregun ndërkombëtar të punës. Unë kam kënaqësinë të them që ne kemi patur bashkëpunime shumë të rëndësishme me kompani detare ndërkombëtare, një nga këto është Adria Ferris, të cilën unë gjej rastin ta falenderoj për mundësinë që i ka dhënë detarëve tan, dhe navigatorët tan kanë hipur, kanë bërë praktika navigacionale në bordin e tragedit, duke lundruar pra një lloj sikurse dhe oficerët e anijes, duke bërë të gjitha detyrat që bëjnë oficerët e tragedit në bordin e tragedit. Çfarë profili është kryesor ka brenda kësaj dege, zoti Metalla? Pra profili kryesor është navigimi, është përgatitja për deck officer që i themi, pra për oficer kuverte. Dhe realisht domethënë jemi të kënaqur me ecurinë që ka patur kjo degë, me kërkesat që ka patur, me nivelin e studentëve që na kanë ardhur, sigurisht gjithmonë kërkesat tona janë gjithnjë më shumë në rritje, pasi sikurse e tham, synimi ynë është që këta navigatorë të ardhshëm të integrohen dhe nga tregu ndërkombëtar i punës, dhe pikrisht për këtë qëllim kërkojmë që të rrisim vazhdimisht standardin duke qenë në bashkëpunim me tregun e punës. Besoj janë kryesisht meshkuj apo keni edhe femra, zotë më thonë? Shiko, ky ka qenë mentaliteti shqiptar. Prandaj po thoja, që ne kemi kënaqësinë të kemi në kurset tona, pra në klasat ku ne, në auditorët ku ne japim mësim, të kemi dhe studente vajza, të cilat do thoja janë të shkëlqyera, më të mirë dhe se djenë përsa i përket aftësive të tyre dhe ecurisë të tyre gjatë përgatitjes për të qenë pra navigator të rinj.
Atëherë, zotë Metal, nuk mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për këtë bisedë ku ne trajtuam disa çështje që kanë bënë pikërisht me sensibilitetin për ruajtjen e jetës njerëzve gjatë periudhës së sezonit turistik, për zhvillimin e turizmit detar, por dhe për perspektivat e këtij turizmi, perspektivat e zhvillimit të navigacionit përmes universitetit, një dritare e arsimit që natyrisht i shërben brezave të ri. Dhe njëherë ju falenderoj dhe ju të nderuar të shikues për vëmendjen që treguat në udhkryq, sigurisht do të takohemi së bashku në emisione të tjera. Faleminderit.